Para dhe mbledhura të cilat publikuan nga mesajet në fasadën e kryeministrisë janë dorëzuar sot shtëpisë të fëmijës Zyber Halluli, edhe pse shuma është modeste, Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Shërbimi Shtetror Social premtuan më shumë mbështetje për jetimet. 300.000 lekë është kontributi mbledhur nga mesazhet e dërguara në numrin e publikuar në fasadën e selisë së kryeministrisë. Kjo nisë mban emrin Shqipëria dhuron, Shqipëria uron, dhe gjithë shuma i shkoi shtëpisë së fëmijës Zyber Halluli. Etleva Shehi, drejtoreshe Shërbimit Social Shtetëror, tha se ky është një kontribut modest, por mbështetja për fëmijët e braktisur është prioriteti i ministrisë. Dhe ne sot kemi ardhur në një prej institucioneve për kujdese tek Zyber Halluli, pikërisht për ta përmbyllur këtë lloj iniciative të jetë interesante, do të thosha, dhe për t'i kaluar, le të themi, të gjithë kontributin e grumbulluar si pjesë e iniciativës Shqipëria Uron, Shqipëria Dhuron, këtij institucioni të përkujdesjes Zyber Hallullit. Gjithashtu, Aleksandër Kadiqi, zëvendës drejtori Eagle Mobile dhe Alp Telekom, tha se kompania u mundua të jetë më afër të veshjve. Ky është si pari mirë, sepse kompania jonë, si që ka shpalosur në vitin 2013 anën e vetë sociale, edhe këtë vit e fillon me një aktivitet social të iniciuar nga kryeministri i vendit, dhe është aktiviteti jonë i parë, është kënaqësi që kjo aktivitet të jetë pranë shtëpisë së fëmijës Zyber Halluli. Në emër të gjithë fëmijëve dhe të stafit, kam kënaqësinë t'ju falenderoj dhe t'ju vlerësoj për ta kaq humane, me kaq shumë dashuri për fëmijët. Dhe shtëpia jonë janë fëmijë të gjithë fëmijët e tjerë. Jeta u ka kursir disa mundësi. E pranishme në këtë aktivitet ishte dhe zëvendës ministrja e Mirëqenies Sociale dhe Rinis, Bardylka Kospiri. Kontributi është mbledhur nga mesazh dërguesit që janë qytetarë të thjeshtë, fondacione apo deputetë.